Krenaria për hartën e re territoriale dallohet lehtë në zyrën e ministrit Bledi Çuçi. Ndërkohë që gjykata kushtetuese i vinë të vulën, ministri për çështjet vendore ka kthyer në një pikturë murale reformën që mban firmën e tij. Çuçi shpjegon se ka gati edhe ndryshimet e natyrës teknike që ndarja e re administrative sjell në kodin zgjedhor dhe ligjin e qeverisjes vendore, por po pret rikthimin e opozitës në parlament për të nisur bashkë me të procesin e përgatitjes së zgjedhjeve të 21 qershorit 2015. Mendoj që opozita duhet bëhet pjesë një orë më përpara e tashmë e procesit përgatitjes së zgjedhjeve të ardhshme vendore. Siç u thash, ne gjithmonë i kemi pasur dhe i kemi në dispozicion numrin kushtetues të votave dhe të deputetëve për t'i bërë këto ndryshime dhe për t'i hapur rrugë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të funksionuar në mënyrë të rregullt për të përgatitur zgjedhjet e ardhshme vendore. Pra ne kemi këtë shumicë, por ne nuk duam të shkojmë drejt për drejt kësaj rruge, ne duam që të shkojmë nëpërmjet një konsensusi ose një debati me opozitën për këtë çështje. Ministri Çuçi tregon se majoranca ka çdo gjë gati edhe për normalizimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pas dërheqjes së tre anëtarëve. Shumica është e gatshme të japë opozitës kryesimin e KQZ-s, duke konfirmuar Lefteri Eluzi në postin e saj, por kërkon rivendosjen e balancave. Pavarësisht se fryma e kodit është që kryesin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e ka majoranca, kjo është fryma e kodit sot, që është bërë me imponim të majorancës djeshme dhe opozitës sotme, që kryesimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duhet ta ketë majoranca. Ne prap themi që ne nuk mund gjuhet i shtrigash dhe megjithse kryetarja e Komisionit Qendror ekzistuese, Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është zgjedhur nga opozita e sotme, pra majoranca e djeshme, por ne mendojmë që ajo mund të vazhdojë të rri ashtu si kryetare. E rëndësishme është që të vetë balanca dhe të rivendoset ligjshmëria në formatimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Paralajmërimet e opozitës për bllokim të zgjedhjeve të ardhshme nuk e trembin ministrin Çuçi. Historia politike e PS-s dhe PD-s sipas tij flet për një skenar që nuk çon askund. Nuk është i pëlqyeshëm, por është në zgjedhjen dhe në çmim të tyre për zgjedhur ata strategji dhe rrugët për të bërë politikë. Për mendimin tim, kjo rrugë nuk çon asgjë kundi. Nuk ka çuar asgjë kundi as opozitën e djeshme, që është sot majorancë, nuk ka çuar as opozitën e pardjeshme që sot është prapë në opozitë dhe që ka qenë majorancë dje, dhe nuk ka çuar në fakt kjo rrugë asnjë opozitë europiane drejt suksesit apo drejt marrjes së pushtetit. Kjo gjë është më shumë se e sigurt, sepse është një fakt historik politik. Edhe nëse demokratët nuk bëhen pjesë e garës elektorale, kjo nuk ndikon në vlefshmërinë e saj, pohon ministri. Ligjshmëria e zgjedhjeve varet nga të tjera kritere. Zgjedhjet rregullohen me kushtetut dhe me ligje. Dhe zgjedhjet janë o janë të ligjshme me standarde sipas standardeve ligjore, kushtetuese, praktikave më të mira, o nuk janë të ligjshme. Pastaj se ndonjë pjesë e politikës të marrë pjesë, ndonjë pjesë e politikës të marrë pjesë, kjo është thash çështje që është në çmim të atyre. Për ne është e rëndësishme që të garantojmë një proces të hapur, të drejtë, zgjedhor dhe të ligjshëm. Ky është detyrimi i qeverisë. Pastaj të tjerat janë zgjedhje politike. Thash është politikë, nuk është ka të bëjë me çështjen e standardeve. Drejtuesve të bashkive që do të nisin punën shtatorin e ardhshëm, ministri për çështjet vendore u premton se do të kenë gati një ligj të ri. Me ekspertët e USAID-it, Çuçi ka nisur punën për një strategji decentralizimi për 10 vitet e ardhshme. Do ketë një ridimensionim të raportit të kompetencave midis qeverisjes vendore dhe qeverisjes qendrore, gjithmonë në dobi të shërbimeve më cilësore dhe eficiente ndaj komuniteteve. Shqiptarët kanë nevojë të qeverisen dhe të shërbehen në mënyrë cilësore si gjithë europianët e tjerë. Për këtë gjë ne kemi premtuar dhe në shtator kur mendohet që të fillojmë punë kryetarët e ri të bashkive, 6 bashkive, ne të kemi ata të kenë në tryezë ligjin e ri për organizimin e qeverisjes vendore. Kështu që unë besoj se jemi tërësisht në kohë. Vetëm për një gjë Çuçi paralajmëron, pavarësisht vullnetit për të pritur opozitën, shtyrje pa fund nuk do të ketë. Faleminderit.